Shëndetje të nderuar miq, ritakohemi në këtë episod të podcastit ton në mes jush, ku kam të ftuar dy zonja. Për herë të parë dy zonja sepse gjithmonë kemi patur ose dy zotrinj ose një miksim të gjinive. Sot kemi dy zonja, Urbuqe Islami, që kandidon në qarkun e Tiranës, dhe Monika Suta, kandidate në qarkun e Lezhës. Mirë se keni ardhur në podcastin ton. Mirë se gjetëm. Mirë se ju gjetëm dhe është kënaqësi që ne jemi këtu. Atëherë, kush do që të fillojë e para të thotë diçka për veten në mënyrë që edhe ata që po na ndjekin t'i njohin pak më mirë. Meqense Monika është kandidate e qytetit Lezhës, unë do sugjeroja duke qenë se ne jemi kandidatë të qytetit Tiranës, t'ja lëm radhën. Ta Falenderoj. respektoj. Besoj Monika e mirëpret këtë. Patjetër të falenderoj. Okej. Kënaqësi. Unë jam Monika Suta, banore në qytetin e Lezhës. Jam binë e një familje të vogël, jam nënë e një djali 9 vjeçar, juriste në profesion, gjithmonë në pjesën e biznesit kam lobuar më shumë, sidomos biznesit që përfshin dhe gratë. Dhe duke ecur shumë, duke njohur më shumë edhe femrat, vendosa që një ditë marr këtë vendim dhe të jem këtu ku jam sot dhe të bëhem dhe zëri i tyre. Për gjithë qarkun e Lezhës, patjetër edhe për rinin, sepse përfaqësoj edhe rinin në pjesën e qarkut, por vazhdoj të qëndroj tek femrat dhe kam një dëshirë shumë të madhe të jem ai përfaqësimi i duhur për to në parlament. Pse u mungon? Pse gjykon që mungon përfaqësimi i femrave ose grave në parlament? A mungon? Duke llogaritur ose të paktën nisur nga opinioni personal me shtete të tjera, besoj që në Shqipëri është shumë i ulët përfaqësimi i femrave në parlament, në administrata dhe në punësim. Po mirë, 1/3 garantohet nga ligji. Ajo është thjesht një derë e hapur garantimi nga ligji dhe nuk do të thotë detyrimi nuk është se s'bën ai përfundim. Përderisa ne derën e kemi të hapur, të paktën të mundohemi të ecim më shumë dhe të angazhojmë gratë dhe më shumë. Kam një shprehje që e përdor gjithmonë, e lidh pak edhe me bujqësinë. Gruri kur e shef grurin piqet. Gruaja kur e shef gruan rritet. Shumë e bukur. Prandaj dua që të më shohin dhe mua si një femër që ec dhe të ndjekin këto hapat e mi, se jo dhe të them pak atë mentalitetin e qarkut dhe të veriut. Shumë bukur. Urbuqe apo juve? Si mund ta prezantoni veten shkurtimisht? Patjetër. Është kënaqësi që këtu kam dhe një femër dhe unë gjithmonë kam atë debulesën ka shi një femre. Kam pasur që unë që kur kam qenë e vogël, jo sot që unë jam bërë nën, unë jam Urbuqe Islami, vi nga Maqellara, jam Dibrane, jam nënë e 4 fëmijëve, kam 3 vajza dhe një djalë. Paralelisht kam ndjekur dhe karrierën. Pra, një nga arsyet është që unë vendosa të kandidoj si deputete në Parlamentin e Shqipërisë për t'ju dhënë forcë dhe guxim të gjithë vajzave që ndodhen në Republikën e Shqipërisë që nuk duhet të heqin dorë nga familja për të bërë karrierë, por mund të bëjnë paralelisht të dyja, edhe karriera edhe familja. Dhe vërtet mund të duket pak e vështirë i bësh të dyja njëkohësisht, por në momentin që Se çështja është kur përplasen të dyja. Se ndonjëherë duhet të shkosh tek puna, duhet të kuptoj që fëmia është aty duke i pritur që të kujdeseni për të si zgjidhni këto konflikte. Realisht eksperienca ime domethënë falenderoj për këtë pyetje dhe do duhet që ta ndaj për opinionin publik. Unë kam qenë nënë, si sot kam lindur vajzën, 6 korrik të vitit 2015. Me 5 korrik të vitit 2015 dhe me 6 korrik unë kam vajtur në fakultet se kisha aprovimin legjislacion tatimor fiskal. Dhe isha nga ato studente që nuk doja kurrësesi që unë të paraqitesha në vjeshtën. Dhe do t'tregoja që një femër me besim islam doja patjetër dhe besimin që unë praktikoj të arris nivelin e këtij besimi. Të paraqitesha në provim dhe nuk ndjehesha e qetë nëse unë do lija provime për vjesht, ose ka problem që studentët paraqiten në vjesht, por unë doja që vërtet të përcillja një imazh për femrat muslimane dhe besimtare. Dhe realisht dola nga provimi dhe 10 mora pa diskutim dhe profesorët më erdhën në spital dhe tha, Urbuqe ti ke thyer rekord. Ti je një nënë e guzimshme dhe arrin t'ja dalësh, të marrësh dhe rezultatin dhe të lindësh dhe fëmijën, vajzën tënde.
Por fëmijët tjerë pastaj kanë qenë gjatë kohës që unë kam qenë në marrëdhënie pune. Në disa fëmijë unë mund të kem bërë lejen e zakonshme, por në disa fëmijë tjerë edhe nuk kam bërë fare leje të zakonshme për t'i dhënë rëndësi punës që unë bëja dhe për të bërë drejtësi për pasuritë që unë administroja dhe mos i lejuar interesat e personave të tretë të zhdëmtonin atë që unë kisha ngritur. Dhe prandaj sot jam krenare për atë që unë kam bërë. Vërtet kam fëmijë që janë shumë krenar për maman e tyre dhe arritet që ato që mamaja ka arritur deri më sot dhe i ndjejnë gjithë perceptimet nga të gjithë shokët, shoqëria e tyre dhe diçka tjetër, por unë sot kam dhe kohën që unë të bëj dhe karrierën. Pra, kur i bën paralelisht edhe arsim, karrierë dhe fëmijët, ti ke më shumë kohë që ti përkushtohesh pastaj vetes tënde dhe të përmbushësh dhe të jesh në dobi të gjithë qytetarëve shqiptar. Okej. Ëm, unë s'po ju bëj pyetjen që zakonisht kam bërë këtu që, se keni hyrë në politikë. Pak a shumë edhe po ma thoni. Por, po ju bëj pyetjen pse s'keni hyrë më herët në politikë? Atëherë, do të them që s'ishte koha e duhur, s'ishte momenti i duhur sepse kisha nevojë unë të rritesha vetë personalisht, ndërkohë jam rritur së bashku me fëmin tim për shkak të moshës që e kam lindur, të formohesha edhe unë që t'jem e gatshme për të marrë hapat e duhura dhe t'i kem qëllimet e qarta. Me veten për atë çfarë dua të ndryshoj në qarkun tim. T'jesh nën, siç e tha dhe Burbuçja, është një shtysë shumë e madhe për ne, sidomos për mua që vazhdoj të theksoj që djali im është lezhjan, edhe Është unë lezhian. është lezhjan. Çfarë do thotë kjo? Djali im ka lindur në Lezhë, po rritet në Lezhë dhe do jetoj në Lezhë. Baba im po e merr pensionin dhe po shijon vitet e tij të pensionit në Lezhë. Gjithë familja ime, shoqëria ime jam në Lezhë. Edhe vendimi im nuk është vetjak. Është për gjithë njerëzit që bashkëjetojmë së bashku aty, që të bëjmë një ndryshim dhe të bëjmë një sjellim një risi më të mirë, një vizion më ndryshe, dinjitet më shumë, të ecim gjithë dorë për dorë së bashku. Prandaj ndonjëherë momenti nuk është kur e mendon, por vjen vetë. Jo, e kam fjalën këtu. Për shembull, kjo është një pikë që unë do doja ta diskutonim pak. Ju e thatë djali im është lezhian. Shumë bukur. Po pse nuk kandiduat për nuk kandiduat ose nuk do kandidoni për zgjedhjet lokale? Sepse ndoshta në zgjedhjet lokale, pra për këshilla ose për kreun e bashkisë, do kishit më shumë mundësi për t'ju qenë më afër e për të ndihmuar më konkretisht lezhianët, se sa për shembull si deputete në parlamentin e Shqipërisë. Po besoj e kam pas gjithmonë idenë që të kandidosh për pjesën e bashkisë është një luftë shumë shumë e vështirë se sa ti jesh për deputetën e parlamentit në Shqipëri. Sepse ti duhet të kesh kaluar dhe të kesh arritur ca sfida në jetë. Ë, edhe vetë qarku dhe populli duhet të të njohë më mirë se kush je ti. Nuk ka të bëjë vetëm individi, risia, ndryshimi, por të ardhmes nuk i dihet asnjëherë, ndoshta pas 2 vjetëve mund ta ndryshoj këtë opinion që kam, dhe mund të jem aty përballë popullit për të qenë një kandidate për bashkinë. Këshillin, e kemi provuar, Ah, okay. po. Ja kemi arritur me fitore. Ishte thjesht një eksperiencë dhe eksperienca ime besoj që është një ndër rastet më të veçanta në gjithë Shqipërinë. Unë në ditën që kam pranuar mandatin, e pash që nuk ishte momenti im dhe jam tërhequr ditën e nesërme. Okay. Dhe kam pritur që të kalojnë mbi 70 bëhen tani që unë të marr përsëri hapin për të hyrën politik. Duhet të jem shumë e sigurt për vendimet që marr dhe për hapat që hedh. Ju kuptoj. Okej, sepse fundja një nga gjërat që duhet i përgjigjet një kandidat është pse zgjodhe këtë post? Pra pse synon të bëhesh të arrish në pushtetin, po themi, legjislativ qendror, kombëtar edhe jo lokal për shembull, është pyetje që pyetje që bëhet rrallë sepse merret si e mirëqenë që përgjigja domethënë, por në fakt unë mendoj që duhet bërë pyetja, siç e bëre këtë pyetje Monikës dhe përgjigjen e morëm. Përbuqe po juve? Unë po e tregoj, në mënyrë shumë qartë që edhe qytetarët ta kuptojnë që
Për tip postit për pushtet, nuk është dëshira për të qenë deputet, aq sa është dëshira për të dhënë një kontribut të denjë për të qytetarë. Pra për të sjellë një ndryshim të prekshëm, një ndryshim real. Ë, Dikur, për të kandiduar dhe për të qenë deputet duhet patjetër të ish antar i një partie dhe siç ne të gjithë e dimë që ato antar nuk lejojnë që të futen figura të reja dhe të jenë kandidat për deputet në Parlamentin shqiptar. Por ndryshimet e fundit zgjedhore që sollën që patjetër mund të ketë kandidatë në listë të hapura, siç edhe partia jon garon vetëm me lista të hapura, kjo është një mundësi për çdo që vërtet ndihet i përmbushur nga ana profesionale dhe që vërtet e mendon që ai është i rëndësishëm për të vënd dhe mund të japë një kontribut të rëndësishëm për qytetarët shqiptar. Ë Se zgjodha PSD-n dhe jo 2 forca tjera politike, pasi kam pasur oferta edhe nga forca tjera politike, vetëm fakti që në këto forca politike ne kemi kandidat në lista të mbyllura, që duan s'duan qytetarët shqiptar, ato do jenë në parlament, arrim në konkluzionin që këto janë të preferuarit e kryetarëve. Dhe kjo është arsye kryesore që kopi Kuptoj. të zgjedh vetë përfaqësuesit e tyre, t'u jepet mundësia popullit shqiptar të zgjedh vetë përfaqësuesit që do të shikojnë në parlament, se në një farë mënyrë listat e mbyllura i kushtëzojnë. Po, Do të thënë duan shiko, vetë patjetër të jenë vetëm ë, disa tipa dhe duhet të vijë koha që vërtet të ndryshohet shiko, kjo tipologji politike. është e vërtet, pra ajo pjesa e listës mbyllur sigurisht që dëmton, pa diskutim, dëmton garën, dëmton shanset e barabarta të kandidatëve, por dhe demotivon në një farë mënyrë, por nga ana tjetër, për shembull, të paktën në rastin e 2 partive, PS-ja dhe PD-ja, 2 partive që tradicionalisht janë më të mëdha në këtë vend dhe kanë qeverisur këtë vend, ë pritshmëritë e tyre janë që të marrin më shumë se sa lista e mbyllur, ëh. Pra si thua do ketë edhe 1 apo 2 vende, ose 2 mandate apo ndoshta 3, varet domethënë, në qarqe të ndryshme kjo ndryshon pa diskutim, pra do luftohet edhe në listë të hapur, ndërkohë që ca të tjerë do jenë ata të përgëdhelurit, siç e thatë juve fare mirë, të kryetarëve do jenë në rehat, do shohin se si të tjerë luftojnë, ndërkohë që këta do jenë spektatorët e betejës apo jo, ëh? Okej, nuk është pamje e bukur, po them që edhe atje ka një lloj konkurrence. Nuk e di sa e vini re në terren për shembull. A ka luftë brenda Unë do partisë, thoja brenda partive të mëdha? Unë do thoja që ndërmjet kandidatëve që vërtet kanë vite që merren me politikë, patjetër këto që janë në listat e hapura ka luftë. Domethënë dhe ka një luftë të fortë se kush nga këto do kryesoj, por qetësia e kandidatëve që janë në lista të mbyllura, domethënë dhe duke qenë se e kanë të sigurt mandatin, unë mendoj që do të jetë një zhgënjim shumë i madh për këto forca politike. Dhe ftoj të gjithë kandidatët e partisë ku unë aderoj, të luftojmë fort se ne do ja dalim. Edhe unë mendoj që dallimi midis ne dhe partive të mëdha është se ne kemi një bashkëpunim me njëri tjetrin edhe kemi një qëllim të përbashkët. Ndërsa partitë e mëdha kanë krijojnë të paktën në zonat që ne kemi hasur më shumë, krijojnë një lloj lobimi bëjnë një përzgjedhje edhe midis listës së konkurimit. Japin prioritet shpeshherë kandidatëve të ndryshëm. Mhm. Nuk e kanë lënë shumë të lirat hapësirën që jemi listë e hapur dhe vazhdoni kërkoni mbështetjen e popullit për atë që jeni ju, por kanë zgjedhur vetë pikën ose pikat cilët ju japin pak më tepër marketing, pak më tepër lobim, mbështetje dhe kjo është një diferencë shumë e madhe me ne. Tek ne nuk ndodh as me kryetarët e partive të qarqeve, as me kryetarin e Partisë Socialdemokrate, ne jemi të lirë. Kemi lirinë që të kandidojmë dhe ta kërkojmë mbështetjen personale. Ne kemi edhe diçka tjetër që duhet ta themi këtu. Në qarkun e Lezhës, për shembull, nuk besoj se kandidon ndonjë jo lezhian apo jo? Ka ndonjë? Shim, Lezhë ka diçka shumë të bukur, ka pas gjithmonë dhe e ka risjellë me kalimin e viteve, është krijuar ajo beslidhja e Lezhës përsëri. Lezhë nuk ka më vetëm lezhian, në Lezhë ka lezhian, ka shumë banor, një shumicë shumë të madhe banorësh të cilët kanë ardhur dhe jetojnë në Lezhë dhe është mbipopulluar nga veriu. Në Jo, Lezhë kemi edhe nga jugu. jo, e kam fjalën ndryshe. Kam në sensin që dikush po themi që
vjen nga Tirana, imponohet nga Tirana si I kandidat, në këtë sens jo, e kam unë. jo, Po që s'ka janë gjithë të pjesës asnjë lidhje me Lezhën. jo, janë gjithë Pse e pjesës them? Lezhës. Po pra, sepse e them sepse ne shohim tek PS-ja dhe TPD-ja se si imponohen në qarqe të ndryshme njerëz që s'kan pikën e lidhjes që nga kryetarët e qarqeve, njerëz që s'kan fare lidhje, zero lidhje Me qytetin ku me atë qytet, me atë qark, me Tani traditat, me kulturën, me asgjë. e kemi bërë pak këtë miksin me partitë e mëdhaja edhe ne. Kemi marrë ca Dibran. Unë do Që thoja nuk i përkasin ose nuk kanë banuar, sepse të thash edhe origjina ime nuk është e Lezhës, unë mirëditore jam, por paktën unë kam kaluar dhe jam rritur në qytetin e Lezhës dhe përcaktova dhe arsyen pse unë e dua atë vend dhe pse po luftoj për atë vend. Ndërsa këta të tjerët, ë, këto 4 vitet të fundit ka filluar t'ju pëlqej pak ajo pjesa. unë do E thoja kemi që edhe kandidatën nga Dibra, po se ne e duam shumë Dibrën dhe Tjetër, Jufkat. pa diskutim dhe Po me ne njerëzit zona ndonjëherë. Veriut patjetër që përshtatemi shumë mirë, qoftë në tradita dhe qoftë në zakonet që ne kemi dhe vërtet malësorët din të shfaqen shumë qartë në prezencën për njëri tjetrin, sa herë nevojitet dhe sa herë duhet. Unë do thoja që nëse ne i referohemi kandidatëve dhe drejtues të qarqeve të forcave politike ndër vite, arrim të theksojmë që këto drejtues qarq apo gjithmonë ndryshohen, sa herë vjen zgjedhja dhe për një qytet caktuar ndryshohet vitin tjetër. Pse mendoni se ndryshohet? Mendohet kjo sepse do duhet përgatiten gënjeshtra të reja për qytetarët shqiptar, sepse një njëjti person nëse do paraqitesh përsëri te populli ku ai ka qenë në zgjedhjet e kaluara, do duhet jap llogari përpara të qytetarëve. Se çfarë ka Llogaridhënia realizuar? është zero. Pa Dhe diskutim kjo dhe është një mënyrë fakti për t'i shpëtuar patjetër, dhe llogaridhënies. Okej. fakti që këto mos japin llogari përpara qytetarëve dhe arsyet e gënjeshtrave të tyre të herpashershme, kanë zgjedhur një taktikë, një mënyrë duke i deleguar në përrethjet të qarqeve të tjera me qëllim që të shpëtojnë kësaj përballje me qytetarët. Por qytetarët besoj duhet të reflektojnë. Dhe Patjetër. duhet patjetër kushdo që mund të jetë përfaqësues kësaj radhe, siç ka gënjur ai i pari, do ju gënjej edhe ky i dyti. Në Dhe fakt, një që gënjen një forcë politike që ka parimin e gënjeshtrës dhe mashtrimet, pavarësisht se kë përfaqësi do të sjellë, po me të tillë taktik do funksionojë, në këtë fakt, taktik do vijojë. në fakt, edhe Tomdoshi, lideri jon, ka thënë është një nga argumentet që jep në këtë fushatë elektorale dhe thotë që na thotë gjithë dhe qoftë publikisht, qoftë në biseda private, na thotë që a keni parë ju ndonjë deputet tjetër ka 6 mandate në të njëjtën zonë elektorale, që përballet me të njëjtët njerëz, përballet ball lart, ëh, me ata njerëz, nuk ndron rrugë, nuk mbyll telefon, ë nuk krijon një lloj pengese ose si më thënë humnere mes vetes dhe zgjedhësve, mos e arrin dot, mos e kapin dot, në këtë kuptim, pra ku gjeni ju një tjetër? Ku ka një tjetër, një shembull tjetër? Jeni intime, nuk Se besoj kjo se është kemi ky është rasti kandidat. ky është rasti, i pulluar i llogaridhënies. Kjo është llogaridhënia. Shme e vërtet Të edhe shkosh tek njëjtët njerëz që u ke premtuar, ke performuar për ta, ke bërë për ta dhe mendoni pak pa pasur asnjëherë ndonjë post në qeveri. Pra ne nuk e kemi pasur një post në qeveri. Besojmë ta kemi sigurisht, në të do ardhmen. jetë Me besimin e njerëzve jam shumë e sigurt që do arrim për ato. Me njerëzit, për për njerëzit njerëz. e do ja dalim. Besoj Të që gjithë së bashku për njëri tjetrin. Kjo Gjithmonë. është motoja që unë si kandidate, patjetër motoja kryesore është misioni vazhdon dhe për PSD-n sapo ka filluar misioni. patjetër. Dhe qytetarët shqiptar do jenë shumë kryelartë për gjithçka që Partia Socialdemokrate ofron për këto qytetarë dhe për gjithë ndryshimin që ka si platformë të sjellë për qytetarët shqiptar. Pra, kur deri më sot nëse ne analizojmë të shprehim diçka, qytetarët kanë punuar për politikanët, për deputetët, por sot do ndryshojë. Shteti, qeveria duhet të punojë për qytetarët, sepse kjo politik, këto qytetarë, domethënë kjo administratë publike, gjithçka sa një numër i konsiderueshëm punonjësish që paguhen nga djersa e qytetarëve shqiptar. Duhet të ndryshojë perceptimi Klementin, pra ne duhet t'ju themi qytetarëve që
nuk janë qytetarët që duhet ju falenderojnë ju për shërbimin që jep administrata publike, por janë punonjësit që ndodhen në administratë publike dhe t'ju thonë qytetarëve shqiptar dhe bizneseve dhe çdo individi, faleminderit që jeni ju dhe ne arrim të paguhemi nga taksat Tamam. dhe Mo detyrimet kontribut që ju paguani për të shtet. mua më kujtohet një episod që më ka ndodhur vetë me policinë rrugore. Tani ndjes sepse unë e di që ka edhe policë të cilët e bëjnë detyrën siç duhet, Jam shumë janë dakord. korrekt E, dhe jam shumë unë dëshmitare e kësaj. respekt për të gjithë ata. Pra ma shikon edhe të tjerë, të cilët duket sikur si paguajmë ne me taksat tona. Pra sillen atë lloj mënyre, pra gjobvënës në këtë kuptim. Sillet me një arrogancë të Pra tepruar. me një lloj gjobvënie jo thjesht në mënyrën se si, domethënë jo vetëm që vë gjobën. Gjoba ndonjëherë mund të jetë e drejtë, pa diskutim, po në Patjetër. mënyrën se si komunikojnë, Etika janë në komunikim. tipikisht gjobvënës. Ky është Etika problemi. dhe unë mendoj se gjithë ky korupcioni aktiv dhe pasiv vjen edhe nga pagat e ulta. ë, I sjell në një lloj detyrimi që nuk mjafton për familjen dhe jo gjithë e kanë atë dëshirën që të krijojnë një korrupsion. Mhm. Se ë, është masivisht në Shqipëri. unë Përderisa është masivisht, qëndron një problematik tjetër që e ka shkak pasojë dhe mendoj që shkaku i kësaj është pagesat e ulta që kanë punonjësit. Po mirë, po pse nuk e bëjnë të gjithë ata me pagat ulta janë të gjithë? Pse disa nuk e bëjnë këtë Tani, dhe të kjo është tjerët pjesë që mu do m'pëlqej shumë ta komunikoj sepse babai im tani është në pension, po ka qenë pjesë e policisë së shtetit. okay. Edhe Sa ka për ë, rrogën? Sa të lartë? tani mu nuk më ka dhënë llogari, do pyesim mamin. Pastaj ne kemi zot shtëpie në veri, kështu që as mami s'besoj ta di. Ne jemi një familje shumë e vogël, unë jam vajzë e vetme, ndoshta ajo rrogë ka mjaftuar për ne. Edhe të gjithë e njohin që është ndër të paktët, mos të them të vetmit, të paktët, se ka edhe të tjerë si ai, i cili asnjëherë në jetën e tij nuk ka pas një problem korrupsioni me njerëzit. Edhe mbaj mend një situatë që dua ta theksoj, dy raste. Një ndër ato është një rast shumë i bukur, sepse ai njihet për një tip që pamja e tij mbahet mend, një Autoritar. Adem Jashari në pamje, me mustaqe shumë të mëdha dhe flokë shumë. Edhe fotoja e tij personale me veshjen e policisë përfundoi tek një nga rrjetet sociale, edhe komentet e treguan gjitha veprat që ai ka bërë për njerëzit. Thënë, sa herë ai është treguar i mirë, sa herë i ka falë, i ka paralajmëruar, ka qenë aty për ato. Dhe Pra një rast njerëzit e mbanin tjetër, mend. absolutisht, jo vetëm të Shqipërisë, edhe të Mhm. Kosovës. Dhe një rast tjetër është Sa vota merr nga kjo ti? tani nuk kam numër, po me të vërtetë po ta Për te dinë gjithë që parashikime. unë jam vajza e tij për te Për te parashikime. parashikime. Pra detyra e fushatës tënde është e thjeshtë fare. Duhet që Detyra të fushata përhapësh këtë po, lajm, pra fushata që je ime vajza është e kjo. babait. Mu më ka edukuar ai. Në një rast tjetër që dua ta theksoj, ai u largua nga pjesa e qarkullimit, sepse vendoste aq pak gjoba, sa vendosen ta largonin se mendonin se kjo nuk është mënyra e duhur dhe këtë e ka bërë ishte më tepër mësues, jo polic. Ke parkuar keq, mos e parko më, mos e bëj më, do të thënë ka përdorur një taktik shumë të mirë. E qartë. Ka nga këto njerëz në policinë e shtetit, por janë të rrallë. Shumë të Ai rrallë. ka pas një fëmijë dhe ja ka dalë të rrisë një fëmijë me atë rrogë, po të tjerë që kanë 4, 5, 6, se në veri na pëlqejnë bëjmë fëmijë. Mhm. Edhe një besoj, po ne njihemi. Po, fëmijët janë pasardhësit tanë dhe për këto fëmijë ne ka qenë vullneti jonë dhe ta bëjmë të Shqipëri më të bukur për fëmijët tanë, që të funksionojë meritokracia, zhduket nepotizmi, të të bëhet Shqipëria, mos e braktisin Shqipërinë, po të ndërtojnë të ardhmen e tyre në këtë vend kaq të pasur që e ka bekuar Zoti me të gjitha burimet natyrore dhe resurset që ndoshta shtetet e tjera të botës e ëndrrojnë të Shqipërinë tonë kaq të bukur. Në lidhje me policinë, unë vi nga një eksperiencë pune në bashkëpunim me forca të tilla policie për arsye të ekzekutimit të vendimeve. Jam shumë dakord me ty Klemen që vërtet kemi profesionistë që dinë ta tregojnë me integritet detyrën që ato bëjnë ndër vite dhe kanë karakter, dinjitet dhe
kur, e bëjnë detyrën me pasion, e dinë rëndësinë e asaj detyre që ato përcjellin të qytetarët, nuk e kanë atë këndvështrimin që ta gjobitësh dhe ta dënosh, por, gjithë qëllimi është që ti ta edukosh qytetarin dhe ky duhet të jetë parimi kryesor që duhet udhëhiqet policia e shtetit që duam. Patjetër, Domethënë kjo duhet të jetë policia. patjetër. Por ndodh që kemi edhe raste atipike që një policë domethënë mund të dhunojë qytetarët shqiptar. Kam një rast personalisht që një miku tim e kishin zbritur nga makina pa asnjë arsye përkatëse për ndalimin, nuk kishin filluar në lokalin që kishin pasur kamerat, po e kishin spostuar edhe diku tjetër, edhe por fatmirësisht kishte qenë një biznes aty dhe ishin filmuar kamerat. Dhe sot ato policë po japin llogari. Ky zotëria u ka bërë kallëzim penal dhe po japin llogari, madje mund të tentojë që të largohen e ka ndikur edhe me gjykatë që prokurorin mundet më as ta pushojë si çështje. Mhm. Dhe unë nxis të gjithë qytetarët shqiptar, sa herë që shikojnë, sjellje jo të pranueshme nga forcat e policisë, sa herë që shikojnë sjellje pa etik, sepse një punues administrative publike minimumi duhet të ketë etikën e komunikimit. Nëse ti që në etikë, që në komunikim, ty fillon me qytetarin shqiptar, pra nuk mundet të veprojmë si në periudhën para erëson. Ka ndryshuar kohët, jemi në vitin 2025 dhe ne duhet të tregojmë politikë qytetare, europiane dhe vërtet kemi njerëz në fund Patjetër, fundit. Po, patjetër. edhe përfshirja e rinisë në policinë e shtetit ka bërë një ndryshim shumë të madh, Cilësor. shumë cilësor. Dhe janë me të vërtetë për t'i falendëruar për punën që bëjnë. Besoj që në të ardhmen do jetë edhe më e madhe dhe më e mirë. Gjithashtu, studia jonë, ne është juristi i sindikatës së punonjësve të policisë shtetit dhe është një kontribut vullnetar që është ofruar këtyre punonjësve dhe së fundmi është fituar edhe gjyqi për ushqimin që u takon këtyre punonjësve të Policisë Republikës së Shqipërisë për ushqimin që duhet ta merrnin jashtë për kohën e qëndrimit të tyre në detyrë dhe shumë shpejt presim që të marrin kompensimin ndër vite nga dita që ato kanë filluar marrëdhënien e punës deri më sot. Dhe kjo është rezultati i punës mbrojtjes ligjore që është bërë nga sindikata e punonjësve të policisë shtetit për këto punonjës policie dhe unë do t'i inkurajoja këto punonjës policie të bëjnë zgjedhjen e duhur, pasi do funksionojnë me programin që partia ka, do funksionojnë dhe sindikatat, pavarësisht mund ketë pasur dhe presione për sindikatat, por këtu do t'i themi stop gjitha presioneve. Ajo që është e punojësit do shkojë te punojësi, pavarësisht se çfarë interesi politik ka njëra palë apo pala tjetër. Pa dashur t'ju ndërpres, po vetëm për t'u futur në një linjë pak më të strukturuar. Ne kemi një program këtë herë, të fushatë elektorale, cilën e kemi punuar seriozisht dhe po ja paraqesim qytetarëve. Ju sigurisht e keni marrë, e keni lexuar, me siguri po e përdornin fushatën tuaj. Mundohet t'ju pyesja, edhe pse folëm për policinë, na ra fjala, domethënë sepse po bëjmë një bisedë lirshme këtu. Por, në mënyrë pak më të fokusuar, cila mendoni juve se në gjykimin tuaj dhe në fushatën tuaj, ku e keni fokusuar dhe cila pikë e programit më së shumti? Ato fushat që Vazhdoj të paraqiten aty. qëndroj tek femra. Unë jam femër dhe më përket të loboj dhe të flas për femrat. Mhm. Pastaj, në pika të tjera, gjithmonë bazohem tek problemet që ka qarku, Për jo shembull, vetëm tek të përgjithshmet. Një ndër to është pronat. Qarku jonë njihet si zonë problematike për pronësitë, legalizimet apo legalizime, pronat pranë vazhdojnë ato problemet me vite me radhë dhe shumë qytetarë nuk kanë marrë akoma rrugëzgjidhjen. Edhe unë gjithmonë do e ngrej zërin për këtë problem. mhm, Gjithashtu edhe një pikë tjetër, normale e detyrueshme është se qyteti jonë i bukur, komplet zona e qarkut tonë është aq e bukur sa duhet ta ketë turizmin shumë të zhvilluar, sepse një turizëm i zhvilluar duhet të rregullohet kjo marrëdhënie e thyer midis asaj çfarë na dhuroi Zoti si natyrës, qytet, po. si natyrë, me vizionin që kemi ne. Mhm. Nëse rregullojmë këtë marrëdhënie, japim shumë mundësi të tjera përveç turizmit, ardhja e turistave, rritja e vendeve të punës. Ndoshta kjo është një mënyrë që mund ta mbajmë rinin. Po mirë, çfarë mund të bëhet për të zhvilluar një turizëm, po themi, të qëndrueshëm dhe që i jep vlerë asaj natyrës që Zoti ka bërë për Lezhën?
Ka disa pika dhe mendoj se është shumë e gjatë ta diskutoj dhe të Jo, gjithë e kanë hedhur si ato ide anketat, i kanë thelbësore. diskutuar, unë mendoj po e them vetëm me një fjali, Po. duhet i bëjmë fakt e fjalët. Secila bashki, çdo qark, e gjithë Shqipëria, ka pas dhe ka një vizion për turizmin. Mendoj që është momenti që ne t'i faktojmë, jo vetëm t'i flasim. Gjithë ato pika që janë diskutuar. Fitën po nuk bëhen. Atë mendoj unë sepse për ndryshe do shifshim një ndryshim. Statistikat që jepen nuk janë të njëjta me ato që ne shohim. Unë jetoj në qytetin e Lezhës. Po. Mund të them është shumë e dhimbshme, të shohim që vitin që kaloi, verën që kaloi, kemi pas një rënje shumë të madhe të turistave në qytet. Dhe kjo vjen si pasojë e çmimeve, si pasojë e ambienteve, se duhet bëhet ai rregullimi midis njerëzve dhe shtetit. Po mirë, si u rrit numri i përgjithshëm i turistëve në vend? Se është thënë që është rritur, ku diun. Media kështu ka raportuar, statistikat zyrtare këtë na kanë thënë, ndërkohë që ju thoni një Lezhë ka rënë. Rënë Dhe Lezhë absolutisht nuk sepse është e parëndësishme për turizmin, është një është nga një ndër pikat më të pikat rëndësishme për kryesore. turizmin, edhe besoj se edhe çmimet kanë ndikuar shumë në rënjen e turizmit. Ne e mbajmë qytetin dhe kemi një lidhje shumë të fortë me pjesën e Kosovës, me komplet pjesën e Dardanisë, edhe duhet jemi shumë më mikpritës dhe si për lezhjanët ashtu edhe për Kosovën. Kuptoj. Duhet diskutohet më tepër ambientet të cilat jepen me qera sezonale dhe me qera vjetore për to. Çmimet që ofrohen në treg, konkurenca midis bizneseve duhet të gjehet një rrugëzgjidhje sepse është absurde të shohësh në rrugët e qytetit që ke vetëm 4 biznese, domethënë nuk ka një rregullator konkurrence midis njëri tjetrit që janë. Fillojmë me farmaci, parukeri, kafe, normalisht jetojmë në Shqipëri dhe furrë buke. Vazhdon ky lloj dhe nuk ka kjo lloj afrimiteti i bizneseve me njëra tjetrën sjell shumë punë, pak fitim. E qartë. Unë edhe një pyetje të fundit kisha për këtë pjesën e turizmit, paktën Lezhë siç e keni parë juve. Ëm Vijnë turistë, aq sa vijnë. Aq sa vjen, Sigurisht ka po. rënë numri, siç e thoni, por gjithsesi vijnë ca. Çfarë konsumojnë ata? Konsumojnë ndonjë produkt vendas apo janë produkte importi? Pra ata fermerët lezhian, po themi, që Fermerët është zonë e cila nuk është zhvilluar njihet edhe absolutisht, në njihet. bujqësi apo jo? Janë dhuratat e Zotit Absolutisht. që ka Lezhë. Pra, a kanë ku i çojnë edhe produktet e tyre? Pra që të shkojnë tek turizmi apo s'ndodh kjo? Gastronomia në Lezhë është shumë e zhvilluar dhe për këtë duhet të falenderohen vetëm bashkëjetuesit, banorët e Lezhës. Mhm. Nuk Pra nuk ka iniciativa private e njerëzve. iniciativa private të gjithë banorëve aty e ka rrit këtë pjesë. Nuk ka të bëj fare pjesa e investimit të shtetit ose mbështetja e politikës, do thënë përfshirja e tyre është shumë e ulët. Edhe për të arritur dhe më shumë mendoj që ne duhet kemi një parasysh edhe të mbështesim shumë fermerët, sidomos në qarkun tonë. Mhm. Duhet të fillojnë nga mbështetja e fermerëve, mbështetja e të gjithë njerëzve që e kanë atë risi dhe mendoj që e kanë atë idealitet që të zhvillojnë më tepër këtë pjesë. Okej. Ëm Burbuqe, po juve në program çfarë gjeni? Çfarë keni patur Para se pikë të jap përgjigjen për thelbësore? programin, do doja pak ta plotësoja Monikën për Po. pjesën e numrit të turistëve. Ë Kur pasirohen shifrat nga Instat dhe nga institucionet për numrin e turistëve në Republikën e Shqipërisë, pasirohen si turistët shqiptarët që hyjnë në Shqipëri dhe bëjnë pushimet në Shqipëri, që për mendimin tim, kjo nëse ne i referohemi kësaj, në totalin 1 milion turistë vjetor, besoj që 60% e këtyre janë shqiptarët që vinë nga emigrimi dhe vinë të bëjnë pushimet në vendlindjen e tyre. Qartë. Po ta krahasojmë me Greqinë, në Greqinë e kemi 40 milion turistë në vit. Ne edhe nëse themi që kjo shifër që këto institucione raportojnë 1 milion, jemi shumë larg asaj që ne pretendojmë, domethënë që qeveria e quan sot krenari, që ka arritur të rritë turizmin. Në lidhje me programin, unë përgëzoj çdo që ka marrë pjesë në përgatitjen e atij programi dhe çdo pikë aty është e domosdoshme për qytetarët shqiptar. Nëse ne i referohemi çdo lloj
pike që është saksuar është jetike. Është jetike do thoja. Po, por në një fushatë elektorale ku koha është e kufizuar, është pak e vështirë të fokusohesh tek të gjitha apo jo, pavarësisht se mund të jenë të gjitha të rëndësishme. Pa diskutim, por Që unë po ju pyes konkretisht ku jeni Patjetër. fokusuar juve? Patjetër. Çfarë ë flisni më shumë me njerëzit, në cilën Ajo që fushë? unë flas me njerëzit dhe që është shumë e rëndësishme duke e njohur dhe fushën e biznesit, është tek vështirësitë që has sot biznesi në lidhje me marrjen e një shërbimi të caktuar dhe çfarë heqin këto biznese, pasi nga mungon dhënia e shërbimit dhe një biznesmen, përveç faktit që duhet të mendojë, domethënë se si do i shkojë aktiviteti, Mhm. a do ketë rezultat pozitiv apo negativ, ai duhet përballet dhe me këto institucione Republikës së Shqipërisë që vazhdimisht i shkojnë aty dhe i bëjnë presion psikologjik, dhunë psikologjike. Nëse ti nuk do jesh me ne do ta heqim të drejt, do të heqim magazinat doganore, do të bëjmë këtë. Pra kemi të tilla raste në Republikën e Shqipërisë. Dhe unë kam arritur t'ju them biznesmenëve që mos pranoni askënd që ju vjen me të tilla teori në biznesin tuaj. Pasi jeni ju biznesi, forca ekonomike e këtij vendi, që t'i thoni atij në punë si publik, o zotëri, ti paguhesh me taksat e mia, me kontributet e mia, e ke detyrë të më shërbesh në bazë të kuadrit ligjor që funksionon në Republikën e Shqipërisë. Pra, ndihma që programi, domethënë e ka të nënshkruar për bizneset patjetër për t'u dhënë një dorë të fortë qoftë bizneseve prodhuese që në Shqipëri, nëse ne i referohemi prodhimit brendshëm bruto, gjithmonë në llogaritjen e eksporteve dhe importeve gjithmonë e kemi vlerë negative pasi importet janë më të mëdha se vlera e eksporteve. Vërtet është. Dhe kjo ndodh për faktin sepse ne nuk nxisim industrinë prodhuese. Dhe për aq kohë sa ne nuk i kushtojmë vëmendje kësaj industrie, si pretendojmë ne që të rrisim eksportet? Por mungesa e vëmendjes qeverisë për t'i nxitur këto biznese, qoftë në ndryshimin e teknologjisë, qoftë për të krijuar vende pune, edhe për këto njerëz që vërtet mund të jenë invalid, por mund të krijohen hapësira në këto biznese që ato edhe pse janë ulur, të bëjnë një proces pune, sepse ka procese pune, teknologji, që ai mund të qëndrojë aty dhe ta kryejë detyrën. Pra, ti përfshim këto shtresa, pra të shikohet në këndvështrimin pra biznesi, tjetër që është shumë e rëndësishme, po të shikohet edhe në përfshirjen sociale të njerëzve që vërtet jo detyrimisht mund të bëjnë çdo lloj pune, por të krijohen pozicione që këto individ, pra përveç hallit që u ka sjellur jeta, domethënë t'u lehtësosh këtë problem, edhe ato të punojnë, do ta kalojnë kohën më ndryshe, nuk do të bëhen pesimist, pra të krijosh ide, nuk është çështja vetëm të dhënia e ndihmës ekonomike që ti mund t'i japësh një individi dhe thuash ja zgjidhe hallin, jo, por të japësh ide këtyre që të gjithë qytetarëve shqiptar, të çdo lloj kategorie, se si ato të krijojnë të ardhura dhe të kenë ato pavarësinë financiare. Kjo do ishte politika, po ta shikosh në argumentin dhe analizën që i bëhet programit, Mhm. ne kemi institucion AIDA, që është institucion në varësi të Ministrisë e Ekonomisë dhe Kulturës, që duhet të bëjë këtë konsulencën financiare me të gjithë qytetarët, me të gjithë bizneset, qoftë në analizimin e produkteve të reja që A e kërkon bën? tregu. Realisht, çfarë ndodh? Nuk e bën këtë gjë. Nuk e bën këtë gjë. Pse kemi neve fermeri mund të prodhojë një lloj molle që nuk shitet në treg dhe ndodh që i hedhin të gjitha mollat të kalbura, që nuk merr dot as vlerën e pesticideve që i ka hedhur Sigurisht, femtarisë që ai ka. Pra, vetë politikat, domethënë politikat publike që ne kemi, pse nuk arrin dot të orientojnë fermerët, cila do jetë e ardhmja, kush janë produktet që kërkohen më shumë nga tregu. Pra që të nxjisen fermerët, sepse ato janë fermerë, ato dinë të kujdesen për bimën që rriten, por nuk kanë aftësitë e duhura që të parashikojnë nevojat e tregut që nevojiten për të hedhur produktet e reja ose të ndryshojnë, të jetë sistemi hidroponisë, Mhm. të marr bima ujitje sa i ri nevojitet, jo kur të duam ne që ta ujisim. Në këtë vend, përveç kësaj kemi edhe shumë të rëndësishme duke marrë parasysh që Ministria e Infrastrukturës dhe Energjetikës blen 300 milionë euro në vit energji elektrike. Dhe e blen në periudhën kur çmimi është në pikun, në periudhën më të lartë. Pse ndodh kjo thoni ju? Pse ndodh kjo? Kjo ndodh sepse këto politikë bërës që ne kemi nuk mendojnë se si të shfrytëzojnë burimet natyrore që ka Shqipëria dhe të lehtësojnë këtë kosto financiare dhe ta hedhin, ta shpërndajnë, ta alokojnë në një zë më të rëndësishëm ku ka nevojë sot qytetarët. Por nuk
përpiqen të menaxhojnë me eficiencë dhe efikasitet të gjithë të ardhurat financiare që ka Po mirë, shiko, shteti shqiptar. në rastin Në rastin e pra ka shumë politika dhe programe mund si të ton blini më shqiptar, pak. që ne mund të bëjmë panele fotovoltaike, Okej. që Kjo ne mund të është bëjmë ullim të erës. kjo Pra, qëndron. ka mënyra plot Kjo që shteti qëndron. shqiptar edhe duhet i kishte bërë. Pra, duhet fakti, prandaj unë them që qytetarët shqiptar duhet të reflektojnë dhe t'i japin mundësinë Partisë Socialdemokrate, sepse të dy forcat politike që ne i kemi, që pretendojnë të marrën shumicën ndërmuese të kandidatëve për deputet, ato i kanë pas alternativat e tyre, ua ka dhënë si mundësi popullit shqiptar dhe kanë treguar se çfarë mund të bëjmë për qytetarët shqiptar. Prandaj kjo është mundësia jonë, që ne t'u tregojmë qytetarëve shqiptar që Partia Socialdemokrate ka një platformë që vërtet është në ndihmë të njerëzve të nevojë, është në ndihmë të qytetarëve të këtij vendi dhe që vërtet do kujdeset në maksimum që ky program të bëhet faktik. Dhe jo të jetë në abstrakt, siç ka programet e partive tjera politike. Pra ta bëjmë praktik këtë program dhe Ju kuptoj, po vetëm për t'ju patjetër, po, pyetur edhe për patjetër. diçka tjetër që të mos mbese pa Po. konsumuar në këtë bisedë tonën. Juve kandidoni në Tiranë, ndërkohë që ju kandidoni në Lezhë, pra dy qarqe të ndryshme që kanë specifikat e tyre patjetër. Unë do doja të kuptoja më shumë, e ndoshta edhe ata që na ndjekin të kuptonin më shumë specifikat e fushatës, pra si ndodh ose çfarë është e vështirë në Tiranë për të bërë fushatë dhe çfarë është e vështirë në Lezhë, se ndoshta janë vështirësi të ndryshme. Ë Realisht, në Tiranë, në Tiranë. takimin me Përgjigja më e vështirë, çfarë është problemi më kryesor në bërjen e fushatës në ne Tiranë? kemi Partia Socialdemokrate ka shumë votues që e duan patjetër ndryshimin të vijë në pushtet, por kanë atë frikën e mos shfaqjes së tyre në publik. Pasi, nëse ato shfaqen për krah një forcë politike, masat nga këto forca politike ekzistuese do janë të paimagjinueshme kundrejt tyre. Pra ekziston akoma kjo frika e qytetarëve shqiptar dhe për mua kjo është shumë shqetësuese. Pra kjo është në Tiranë, po në Kjo Lezhë është në Tiranë. Lezhë kjo është 4 fish më shumë. është e njëjta gjë, po Lezhë me ka dozë më të lartë. po, shumë më të lartë sepse qarku është më i vogël dhe pothuajse pjesa dërmuese njihemi me njëri tjetrën. Ka 2 pika kryesore në Lezhë ku mund të prekim vështirësi në fushat. Mentaliteti, Ç'a kuptimi? unë si femër, Okay. kandidate, është pritur me kuriozitet dhe emocion, po pra e gjykimet edhe pse jo të dukshme janë mjaftueshëm dhe i kemi thyer bajagi, ta quajmë, sepse kemi marrë mbështetjen shumë të grave. Mbështetja personale ime ka qenë më shumë nga femrat, pastaj vinë rinia dhe mosha e thyer. Prandaj kjo është një pikë që gjithmonë është hasur dhe do hasë në pjesën e veriut, nuk mund ta mohojmë, haset në gjithë Shqipërinë, por normalisht duke qenë se në Lezhë është pak më e theksuar. Gjithashtu pjesa tjetër është presioni politik. Është tepër i lartë Ndaj kujt? ndaj gjithë qytetarëve. Është shumë e vështirë jo për mua që të mbledh mbështetësit e mi dhe të bëj një diskutim politik me to ose të flas para gjithë njerëzve dhe t'ju tregoj çfarë un kam në mendje, pse dua mbështetjen e tyre, ku dua të arrijë, por nuk i mbledh për t'i ruajtur qytetarët nga presioni politik. Dhe ishte shumë shokuese për mua si femër e re në politikë. Por besoj se do ja dalim sepse gjithsesi kam zgjedhur një mënyrë alternative dhe do investoj plotësisht kohën time që t'i takoj ato secilin personalisht, secilin me familjen e tyre, secilin në një kafe, ndoshta në një ambient pak më larg, sepse njerëzit të mirëpresin. Jo, Por i sigurisht shmang kjo mirëpresin. pjesa që dëgjoj Sigurisht unë mirëpresin. dua të t'jap ty mbështetjen individuale, dua të t'jap mbështetjen sepse më pëlqen programi juaj si parti, por nuk vi dot, kam frikë, po sikur të më largoj nga puna, po sikur atë kushërirën time të tretë ta largoj nga puna dhe kjo është diçka që e kemi hasur të gjithë kandidatët e partive të vogla në qarkun e Lezhës. Absolutisht e theksoj shumë, sidomos kandidatët e partisë tonë. Dhe do vazhdoj ta them edhe në sy të gjithë qytetarëve dhe
deri në fund nuk do i dorëzohem kësaj pjese deri kur të ulet pak ai presioni politik që ndon në qarkun tonë. Po kjo është edhe lajm i mirë në një kuptim. Fakti që na godasin do thotë që kemi kokra, apo jo? Absolutisht. Kështu Fakti që thotë na edhe godasin proverbi. është se ekziston Po. frika. Thon frika që ne mund të realizojmë Po frika jo është vetëm objektivin ton, po ndoshta edhe përtej. Pra objektivi jon, siç e kemi thënë shpesh këtu, është një grup parlamentar për ta krijuar. Se Ndoshta ja mund o të dy shkojmë edhe grupe përtej. parlamentare. nuk e di. Frika frika është Se ja o vërteti dy i grupe. fajtorit. Por Mhm. Se do kthehemi përsëri në atë që diskutuam në fillim, që e prekëm kryetarin e liderin e partisë tonë, zotin Tom Doshi, i cili rikthehet që të hedh kandidaturën e tij në qarkun e Shkodrës, sepse ai nuk ka frikë. Sepse ja Sigurisht. ka dalë gjithmonë dhe të gjithë e mirëpresin. Ndërsa tek ne ndodh kjo lloj lufte sepse kanë frikë. Dhe frika është vetëm për fajtorin. patjetër ai që Absolutisht. Mm. Mirë, unë do ju ftoja që jepni një mesazh elektoratit, ndoshta mund të shikoni edhe nga kamera si doni ju ose nga unë, po unë për vete besoj se e kam të qartë votën time, kështu që më mirë shikoni nga kamera. Mm. I ftoj të gjithë rinin, të gjithë shqiptarët, sidomos lezhjanët e mi të dashur, që të kenë besimin tek ne, sepse do ja dalim. Pavarësisht çfarë do lloj vështirësia që na pret gjatë rrugës, me mbështetjen tuaj unë do ja dal dhe do jem zëri juaj në parlament. Edhe gjithashtu jam shumë falendëruese Klementin që na dhej këtë mundësi për të qenë sot këtu, së bashku si një e krishterë me një muslimane, tregojmë që kombi jonë është shumë i bashkuar edhe feja shqiptarit vazhdon të jetë shqiptaria. Absolutisht. Absolutisht. Ne kemi bërë vend në Partinë Socialdemokrate të gjitha ngjyrave, të gjitha bindjeve, të cilat përfaqësojnë në mënyrën e tyre alternativën socialdemokrate, për cilën ka nevojë shumë ky vend. Mesazhi juaj burbuqe. Duke qenë se sot voton dhe diaspora, realisht Klementin, do lutesha patjetër të gjithë qytetarëve shqiptar që ndodhen në Shqipëri, por edhe jashtë Shqipërisë, të krenohen politikanët tanë me prezencën e qytetarëve shqiptar që ndodhen jashtë Shqipërisë, për mua është turp. Pasi nëse ato janë një numër i pafundëm qytetarë shqiptar jashtë trojeve shqiptare, do thotë që këto politikanë nuk e kanë kryer detyrën e tyre ashtu siç duhet ta kryente një politikan i dej. Kanë larguar bijtë tanë nga Shqipëria, kanë larguar vëllezërit tanë, motrat tana, të gjithë gjakun tonë. Goditini me votë këto forca kryesore politike dhe jepini një alternativë Partisë Socialdemokrate. Të gjithë qytetarëve shqiptar që jetojnë në Republikën e Shqipërisë, do ju thoja, vota juaj vlen më shumë se sa qitja e saj. Mos e shisni dinjitetin tuaj për një votë. Mos e shisni të ardhmen e fëmijëve tuaj. Por t'ua bëjmë të qartë të gjithë politikanëve shqiptar që shqiptarët nuk janë dele, po janë njerëz të zgjuar, ashtu siç e ka treguar historia ndër vite. Me besimin tuaj, jepini një mundësi Partisë Socialdemokrate, jepini një mundësi forcës më të rëndësishme për momentin në Republikën e Shqipërisë. Faleminderit. Nëse më lejon bëj edhe një koment, Patjetër. përderisa kemi diçka të përbashkët, zëri jonë është shumë i qetë, po qëllimi është shumë i fortë. Absolutisht. Mirë, Kënaqësi për mua të isha me Monikën Gjithashtu. dhe madje premtoj që ne duhet mbështesim njëri tjetrin në të gjithë Shqipërinë dhe ti duhet ta kesh mbështetjen time. Gjithashtu. kjo është fryma e duhur, fryma e ekipit. Uroj ta kemi në të gjitha qarqet me të gjithë kandidatët, sepse kështu do bëhemi më të fortë. Atëherë, unë ju falenderoj që ishit në këtë podcast. Nëse Ju uroj mund- shumë suksese në fushatën tuaj dhe ritakohemi së bashku, të nderuar miq, në episodin e radhës të podcastit Mes Jush. Mirupafshim.